Nga e marta, çmimet e karburanteve pritet të pësojnë rritje. Pas fiksimit të tarifave për disa ditë nga bordi transparencës, burime nga operatorët e tregut pohojnë se nesër, një litër naftë do të tregtohet me 221 lekë nga 203 që është aktualisht, ndërsa një litër benzinë do të shitet me 211 lekë nga 206 që është sot. Kjo rritje sipas tyre vjen në të njëjtën tendencë me shtrëngtimin në bursat të karburantit, ku tashmë një fuçi në tregjet e huaja po tregtohet me 113 dollar, nga 97 dollar që arriti nivelin më të ulët në fillim të javës së kaluar. Operatorët thonë se këto çmime të paktën do të jenë në fuqi për 3 ditë deri të enjtën, ndërsa sipas tyre bizneset po dalin me humbje ndaj dhe çmimet duket se nuk janë të dakordsuara me bordin. Autoritetet ngritur për të monitoruar tregun e karburanteve ende nuk ka dalë me një vendim zyrtar, por bizneset e hidrokarbureve thonë se ngritja e tij duhet të ketë si qëllim transparencën e çmimeve dhe jo përcaktimin e tyre. Akti normativ i miratuar parashikon dhe penalitete për kompanitë në rast të mos respektimit të çmimeve, ndaj mbeten të zyrtarizohen se cilat do të jenë tarifat e reja të shitjes së karburanteve me pakicë.